Profeti alayhi salatu wasalam në një hadith, gjithë hadithet e profetit alayhi salam janë madhështore, por në një hadith madhështor flas për temën fjalë. Na mëson dhe thot: "La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'al 'an arba'." Nuk do të lëvizin nga vendi këmbët e njeriu në ditën e kiametit, pra nuk do të lëvizi nga qëndrimi në ditën e kiametit para se të pyetet për katër gjëra. Profeti alayhi salam po të flet shkoqur. Do të pyetesh për katër gjëra. Për jetën, se si e kaloi. Jeta e njeriut është nga çasti që ai është i përgjegjshëm për veprimet e tija, që konsiderohet domethënë baligh apo në moshë madhore, fetarisht, dhe deri në ditën kur ai largohet nga kjo botë, deri në çastet kur ai sërish është i përgjegjshëm, sepse mund të largohesh nga jeta e kësaj bote duke mos qenë i përgjegjshëm. Pra Zotin na rujt dhe na rujt mendjen deri në çastet e fundit, pra mund të largohesh me mendjet konsiderohesh i lojtur, pra nuk je më i përgjegjshëm, nuk je më i përgjegjshëm. Për jetën, se çfarë bëri me të? Valla e shfrytëzove jetën ashtu sikur se duhet. Është Allahu i cili ta ka dhënë jetën. Ti çfarë bëre me jetën? A e shfrytëzove në gjëra të cilat e kënaqin Allahun xhelle xhelalu? Apo e përdore për gjërat të cilat e hidhrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. A ishe ti prej atyre që do të dalësh për para Allahu dhe nuk do të bëhesh pishman për asë një qas? Zotja ka krijuar ditën dhe natën në 24 orë dhe ka folur vazhdimisht për vlerën e kohëve të ndryshme. Në hadithet të shumëta, por edhe në jetë kuranore, pra ka folur për vlerën e veprave të ndryshme në kohë të ndryshme. Unë do të mjaftohaja këtu për vlerën e kohëve të ndryshme me një fjalë të Imam Gazaliut ku thot: Allahu xhelle xhelalu e ka krijuar ditën dhe natën dhe ka bërë kohë më të veçanta, qoftë në ditë, në muaj, në javë, qoftë dhe natën si pjesa e 1/3 e natës së tjera me radhë ku Zoti zbret në qiellin e dynjas. Dhe thot, a ka prej tyre të cilët më luten mua dhe unë të përgjigjem atyre, a ka prej tyre të cilët më kërkojnë diçka dhe unë t'u jap atyre dhe vazhdon kështu, thot, derisa të dalë agimi, pra derisa të hyjë koha e namazit sabahut. Këto kohët e veçanta, për këto thot Imam Gazaliu, thot, njeriu i lumtur i vërtet është ai i cili në kohët e përzgjedhura nga vetë Zoti i gjithësisë, pra që i ka caktuar Zoti subhanahu wa taala si kohë të veçanta, a i shfrytëzon në vepra të mira. Nuk ka vepër më të mirë, nuk ka kohë më të pëlqyer dhe nuk ka vlerësi më të madhë të kohës se sa në kohën që prej teje kërkohet diçka. Pra je i obliguar për diçka, të merresh me diçka tjetër përpos asaj. Pra vlerësimi i kohës në aspektin konkret, pra që po flasim në hadithin e profetit që do të pyet në ditën e kiametit për këto katër gjëra, është që në kohën e sabahut, çfarë është vepra më e mirë për ty? Është gjumi, të rrish në shtratin e ngrohtë apo të rehatshëm, apo të ngrihesh, të aprishesh atë rehatin tënde? Më e mira dhe vlerësim për kohën është që ti të ngrihesh dhe të falesh. Në çastin e po flasim në ditët e Ramazanit, në ditët e agjerimit, çfarë është vlerësimi i kohës? Çfarë tregon që ti po ecën në atë që e kënaq Allahun? Është që ti të agjërosh Ramazanin, pra kur i ke të gjitha mundësitë e tua. Për natën, çfarë është më e vlefshme për njeriu? Pra si vlerësim i kohës, në shenjë vlerësimit të kohës, është që ti të qëndrosh zgjuar natën dhe të mendosh se ku ta kalosh kohën tënde, apo ti të veprosh me porositë profetike ku profeti alayhi salatu wasalam e urrente gjumin para namazit të Yatsis dhe nuk preferonte dhe nuk fliste rreth pagjumësis pas namazit të Yatsis. Pra u falë namazit të Yatsis, shkon në shpinë tënde. Në dikur, do më thënë, vjetrit tonë, në treva tonë, a thonin që nata është e huaja, me drejtë. Pra nata është e huaja, pra nuk është më ajotja. Nata është e familjes, totalisht do më thënë që duhet jetë e familjes. Nata është e Zotit që në gjelalu. Edhe dita dhe nata janë Zotit, por ti përkushtohesh akoma dhe më shumë.